Allahumma dhina gati ushtoft imanin. Allahumma dhina gati u dhash shëndet të begati. Allahu, ja Rabbil Alamin, u dhash mirësina pa fund gjithë jetës tyre. Të gjithë vetë, pa përjeshtim. Qofshin musliman, qofshin pa musliman, qofshin pa me fe, qofshin pa fe. Kushdo që fletë fjalë në emër të mirë, pas begati dhe mirësi pa fund gjithë jetës, ja Rabbil Alamin. Subhanallah, falendrim Zotin, elhamdurillah, elhamdurillah. Falendrim Zotin, po jështu besimi ati tjetër, o Zot, falendrim më të një tatë. Nuk ka gjohë ma e njërë kur shtohet besimi. Njëherë, re isha këshu, po nuk isha shumë bituni. Ishin dy libra, njëri ishte Drejt Bregut të Ri, dhe libri tjetër ishte Doni i Qetë. Këto libra ne si bleshim do, se ishin të shtrejta, ne s'kishim. Po një shoqe ime që unë zakonisht atësaj këm pas figu shumë geografinë edhe historinë. Ase ishe shumë e dobut në këtë drejtime, në unë i mësësha, në i mësësha sa e këtër ka dalë, duke e asho. Edhe ajo, nëna vetë kështë vlejë këto librat, edhe ajo e ledzoj vetë atë librin, Drejt Bregut të Ri, edhe më hamu, ata japë në ty atë librin të ledzosh, edhe unë e ledzova. Dhe aty kam pa atë që më ka shtu ajo besimi ke Zotë mu, kër kjo djali ishte martu me atë vajzen, e në po njështë të ka jo pejnë më kësho, hësht. Edhe unë gjitë në lartë në më duku si dy ingjë, të bukua më duku në ato të dy. E në unë, o Zotë i madhë që je, o Zotë i madhë që je, o Zotë, sa të bukri pas ke bo këta. E shtë të themë dohon, pra libri vetë, thonjet atyre, se të gëndë të për luftën që ishte bo në Rusi, e qarë, e ato më mashtu më shumë atë. Ma zërshin imanin, gjithmonë e ma tepër, gjithmonë e ma tepër, gjithmonë e ma tepër. E përse si që libër fetare? E si që fetare, edhe. Subhanallah, o shtof Zot iman një Rabbil Alamin, shtof Zot iman, o Zot, begatoje me më, mirësi madhëja jote. Kush beson të madhin Zot, lumësia i. Se nuk dim, nga njëherë rjene, ku që e kështu thejmë, unë a di se nga erdhe, unë shdi se nga erdhe. Po, ku mërdi mendje që u rrita që u bona 5-6 vjeç, që dishe që kisha nonë, kisha në babën, e në kisha nonë e babën ima ta. Atëherë kam kuftu që, po kur e mendoj që unë, diri atëherë nuk kam ditë nga kamarë ku që isha. Pra, po ku do shkoj them? O, Zot, lutem. Ma më bërëjtën të ndë, inshallah. Mas më ndëshkom falë, më mëshëra më bërë atyre që dëshërën më dhja jote. Një them sa herë. Nga besimi që kanë, edhe unë qaj. Edhe unë qaj, kur një gjoj... Kur një gjoj ato Arabët, se unë kuptoj pak. Edhe kërë njëtë edhe kërë të regojnë atër në jashonë, unë qajtë. Ka që besoj Zotë. Edhe ato flasën shumë për... Pse të bënd me qajtë, besoj Zotë? Ato e ndinja të shpirtit. Se kjo zemra, i kam thonë njënit aty kërë i kam shkrujt aty. Të dëshumë se e bërë zemrën time të vajtoj. Sa i këndon të një këngë me fjallë shumë prekse. Edhe, thash, unë kam punu ke zemër dhe e kam parë zemërën. E kam parë dhe të shëndosh dhe të smurë. E kam parë dhe në morgë në autopsi. E thash, ti ma bone zemërën, sot dëvajtoj, unë të do shumë të pirim. Edhe së do mas atyre djemëve të Palestinës që vritën. Janë një 4 djemë që këndoj shumë bukur. I një mërëtit e gjithë botë, si kam thonë, një duke shumë. Palestinezë? Palestinezë. Qa pëndohë Palestinë? Oh, me detë, o Zotë. Më vjenë shumë keqë që bëhen ato veprime. Aqë të kje me Palestinezë. Ato më vend që ti majshin mirë. Sepse muslimanë nuk i kanë bëhë keqë.
atyre. Që ndëshkojnë palestinezët. Ata janë vendin e tyre. Ata i përzejnë në vendin e tyre. Oh, lumej që din të lexoj, lumej që din të mësoj, lumej që shkon të mësoj, lumej që kërko dije, lumej që kërko mirësi, lumej që kërko beson mallin Zot. Lumej. Sa kuptimin ka për ty shëndetin? Njësoj Zotin. Përshëndes Zotin. Adhuroj Zotin. Si mas ta falendroj unë Zotin kur si më ka kriju ditë në parë, jam dhe sot 75 vjeqe. Nuk më ka gjëmtu as një gjëmtyr trupit. Alhamdulillah. Dhe të jetë mi disi korikut e gushtit, dhe të jetë 50 temperaturë, mu nuk më bërë shtypje. Êshtë për të habit. Dhe përveç agjërimi që është tek muaj Ramazanit, agjëroni dhe shpesh? Sa herë që të më thot mendja. E hanë e martë më kurë, e të gjumarë, shtunë, e djelë. Si të më thot mendja? Trak, trak, e daj mendja. Qëfar këna i si e ndjenë? O, jam e gjumë, flotërojmë, vetëm flotëroj. Unë jam gjef. Jam 75 vjeqë, jam gjef. Nuk e di, unë habitëm kërë shokë disa që janë korë. Unë jam flotër. E sa rëndësishme është të japë, është të dhërosh të tjere, të ndihmosh të tjere? Luhëtëm Zotë. O Allah, mjetë nga pasurija jote t'ja për të nësim të ndë. O Allah, mjetë nga pasurija të parve tonë, t'ja për sadaka për shpirtet të tyre, t'ja për islamin, të martoj një vajzë jetime muslimane, të luhëtë më Zotë ma bënë këtë mirësi, madhë një jote, bënë në sëbëpë që më mirë, më se rëndohë në atyre që se kanë nasip, në e bënë neve. Ma e parë se t'ka dojë unë ahiret, t'a e për me dorën time. E ishala Zotë të ma japë. Kam gjithat pasuri. Dua ta jap, dua ta shpëndaj, sa jam djallë vetë. Dhe kur të psash, dhe kur kam dhe bukë me gjizë për vete, shpet marë lyni i copë, në delë dhe të ke plenat. Në këtë gjithë një kalamon, në një shumë, që më ledhën këtë një që, ta ke jap. Po pse bënë këte? O, po si të hajë, unë më s'ke të kjetër. Së mund të hajë. Qëfar kërkon sot Zotit, dhe më qëfar një gjë që se ke dhe që e kërkon vëzhdimisht? Duhet njavi vetëm pasunin që ta japë, ta falë. Asë gjë zdo. Kur të dojë madhë Zot ma marë i shpirtin, po isha las ma me pa marë të pasunin që kam ke liqeni Tiranës atje, o bashkë i vendit, ta shës, o të daj me dorën time. Do t'ju hapë të varfërët, do t'ju hapë jetimet në të komitetin mësëman, do t'ju hapë. Bo s'kam përtëron një rjetë pa i dhonë. Ip, ka thonë një madhë Zotë, ip, me këdorë, se petë me këdorë. Për të abje Zotë. Edhe është dëmonë 200% e sigurët. Që po dha kjo, për të kjo. Ju keni qenë edhe në haqë, apo jo keni kërë ritualin në haqët. A mund të nëmbërshkurën e pak këtë pjesë? Së më besohë që unë do të qëkën me. Kërë kam zbyt atje, më në shasisa. A, është e vërtet që jam të më duket se kërë shikër që andër. Se kërë isha në gjumë, e në përshif që andër. Pas taj kërë kam shku në me, që jam sëllë, javash atje. O, Zotës, nuk ka kënështi më të madhe, mo, nuk di se si të fejmë. Dojshë të afutë që në zemën ti me gjithë me kënë. Kënaqësia lotët që kërëshën si shiu. Unë të vikë tu, a e meritoj unë të vikë tu, i thëshë Zotit, a e meritoj unë Zotit, si më prunë ti më tu, a e meritoj unë të vikë tu. Ma në shë lumë të rje e jashtë zakonëshme. A shpesh le dzonë Kur'an sot? O, për ditë. Po së le dzova në mëngjes, dhe të le dzoj mas ditë ndarë. Për ditë, hajtë shofësh sa Kurane kam ledzu. Që shofësh që kam ledzu. A të shi e kam këtë, jam kësullja njësa. A jeti 111. Në ledzu e to, a jetët e rëbisht taktik ledzu e të shi. Kam shumë të shirë, do të di.
Ju keni lexuar edhe historinë e jetës profetit, e njihni, a mund ta flisni pak rreth profetit? O, Zot, ajo krijesë e bukur e Zotit, ajo krijesë e mençur e Zotit, ai laç për njerëzimin, ai edukator i bukur për njerëzimin, ai njeri i burtë që zbuste dhe hekurin, jo njeriun. Dhe fatilin e zbuste. Ku ka shu kryese në dynjasje e? Mënyra se si cilësh, qëfar edukati ka dhonë për burrët e i, se si cilër me gratë të tyre. Ska mundësi më të madhe se feja islamë. Nuk ka fej më të bukur se feja islamë. Nuk mund të përshkruaj dhe nuk mund të imaginosh. Ti se sa plot e kam shkjetin. Te më ka dhonë vetëm besimin islam, në Zotin.